po heqin edhe për taze materiale shpenzuze, për bona esenciale. Për materiale shpenzuze? Sepse bona esenciale I heq fakt jenë kadrë të listës. Ne po flasim dejtë e pejtë. Pejtë? Dejtë e pejtë që ka nevojë. Edhe pejtë për I blenë qytetarë. Ne po flasim për rastet të cilat në mënyrë të drejtë për drejtë për ballafaqohen. Ne mund të ekspozohemi si duam, realiteti është ky që po flas. Mund të dalim dhe ta shiqojmë. Mos harrojmë, ne po flasim për një shëndetësi e cila një numër rekord I mjekëve dhe infermierëve e kalçu punën për arsye nga më të ndryshme. Si do ta shpjegojmë këto? Ne po flasim për kohën kur vendin tonë kanë shumë mbi 200 mijë njerëz. Kryesisht të jetëria. Nuk jam kundër daljes jashtë, jam kundër pasur. Ka pas, edhe më herë kanë dalë. Po jam këto për masa, dhe po jam pro marrës eksperiencave të reja, edhe të njëjtën kohë, me qenë krenar për vendin e vetë, ku të kthehem mi sjell ato eksperienca. Konsideroj që shpresa është dëmtu shumë, po në të njëjtën kohë, ne duhet që energjin tonë ta fokusohem të ajo që ka është mirë, energjin tonë duhet ta fokusohem të ajo që quhet punë, energjin tonë duhet ta fokusohem të ajo që quhet zhvillim. Në të kundërtën konsideroj se është tepruar me këtë gjuhë, me gjuhë linquese, me gjuhë ofenduese. Edhe mendoj që nuk është gjuha jonë, nuk është gjuha e shoqërisë tonë, nuk na takon neve. Apo në periudha ndryshme, edhe pas luftës në tabore politike, pak a shumë gjuhë të ashpër të komunikimit, ose të ballafaqimit të argumenteve kundër argumenteve. Po unë konsideroj se gjithmonë ka pasur edhe një gjuhë e cila ka qenë kulturalisht, politikisht e qëndrueshme që ka qenë dhe mbetet një gjuha Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mbi bazën e saj, ne duhet të themi se LDK nuk ka qëndruar duar kërç në këto zhvillime, pavarësisht temave të cilat kemi reaguar gjithherë, mos të harrojmë edhe se kemi ofruar edhe propozime gjithherë. LDK është për kujdes në 3 vitet e fundit që të riorganizohet fuqishëm brenda rrallëve të saj. Në atë 3 vjet më herët janë themeluar 27 departamente, të cilët kanë arritur të hartojnë një program, të cilin ne kemi quajtur rrugari. Me qërast, aty jënë të prapona investimet kapitale prej 5 miliard euro. Po ma shambull, vetëm një pas e folën për shëndetin, 250 milion euro parashije që të ndërtohet një qender e re spitalore. Ndërkohë që nuk duhet haruar, gjysma kësaj shumë e brenda vitit hargjohet nga qytetarët tonë për shërbime që I marrin njerëz vendet shërbimit mjekësore. Brenda sa jënë të prapona, 500 milion euro vetëm për teknologjinë e cila do të ketë një impakt të drejtë për drejtë, qoftë në moshën, për moshën e re, po qoftë për ekonominë e vendit edhe të tjerat. Kështu që ne po ballafaqohemi, ne deri sa jemi ballafaquar me një piskam pushtetor, nuk do të harrojmë se kemi pas edhe një ofertë konkrete për të cilën jemi të bindur që kjo ofertë do të jetësohet plotësisht me Kryeministri Lumir Abdigjiku në qeverinë e ardhshme të Republikës së Kosovës. Te ofertat ose tek programi votuesi I Kosovës nuk është çështë fokusueshëm. Pra zëmë edhe në zgjedhjet e kaluara. Për shkak është votuar ta zëmë partia lideri, por shumë më pak janë marrë për bazë themi premtimet, por kryesisht premtimet deklarative, jo si program. Si do të arrini pra pikërisht programin, t'ja dëshmoni ose t'ja tregoni, t'ja shfaqni publikut, popullit, votuesve, potencial që për mestime pastaj ta hedh besimin në kuti. Që LDK ka filluar kohë me parë me dalë tren, edhe ka qenë prezent gati në të gjitha të qytetet. Këti cikli të takimeve gjithandej I ka pyrë kryetari Abdigjiku. Dhe në motën LDK dhe gjenë, ku është taku me të gjithë qytetarët, fillimisht ka marë brengat të tëve, dhe po të njëtët brengat pastaj ka formësuar dhe ka konvertuar dhe kanë marë I ka përmbajtësuar të gjitha në programin që quhet rrugari. Kështu që ne në teren nuk po dalim sot. Nuk po pretendojmë që këta muaj të mbetur do të dalim ta bëjmë ofertën. Në teren jemi më shumë se 3 vite. Një konstante. Vetëm fushata ka rolin e vetë, normalisht. Nuk sepse vëmendja kthehet tek partitë politike në këtë kohë. Prandaj Po, absolut. Fushata e ka vëmendjen e vetë. Mirë po fushatë, vetëm gjatë kohës fushatës nuk është mjaftueshme për të ndërlidhë me ju që duhet me qenë sa më afër, sa më bënë spontanitet në kohë, duke shtrëngu dorën me njeri unë mi kuptu edhe sak për çka po flasim. Mos harrojmë, ne po flasim për politika, te për të mëdha, derisa ne duhet të bëjmë disa pyetje bazore.
ku janë 160 qerdhe, ku janë 4.000 banesa për qifte të reja, ku janë 5 shtëpit për të mëshuarit. A i marim këto përgjigje një herë? Janë një 4-5 qerdhe. Imaginoj, ne kemi deklarata të pushtetit, i cili drejtohet sekretari i shtetit Amerikan. Po, citoj, deklarat naive, gjithësa të njëtën ko, një rrugë, si shumë rrugë të tjera në vend, po ma shambull një rrugë brenga vion, dëllë së Kijev, disa kilometrësheve, që 4 vjetë ka po. Një ure drinit, e që da është simbol, po kalojnë vitin, endë një kënë regullu hekurat aty që e ndëmtuar nga aksidentet e ndryshme. Imaginaj farë fatalitetet do. Apo kuptonë e ne po balafaquam me probleme te për elementare, ndërsa piskamen politike kemi të bazuar në zhvillime botërore. Vetëm tek agenda ose agenda diskursit, normal që këtë rastet determinan cila është piskama më e madhe. Tash nëse fiton piskama e pushtetit, i bie që e ka, do të thotë shumë të madhe piskame, pra daj shpesh kështë kritikë.